Përshëndetje nxënës të dashur. Jemi prap bashk ku do të mbajmë orën nga lënda njeriu dhe natyra. Nga vet emri njeriu dhe natyra, po na le të kuptojmë se në këtë lëndë do të flasim për natyrën, pra do të flasim për natyrën në përgjithësi. Andaj unë ju lutem që ju pranë vetes t'i keni librin njeriu natyra, si dhe fletore punë të kësaj lënde. Pra, pranë vetës të mbani librin e njeriu natyrës dhe fletore punën. Njësia mësimore për sot është materia, vetit dhe shndërrimet. Pra, sot do të flasim për materien, vetit dhe shndërrimet. Çfarë po shohim tani? Tani po shohim një arush lodër. Po besoj që ju i keni veçme në shtëpi lodrat të tila, po jo. Qka me ndoni? Nga qka jenë të ndërtuar këto loj lodrash? E gjetët? Pra, lodrat të tila jenë të ndërtuara nga materiali i tekstilit. Pra, lodrat të tila jenë të ndërtuara nga materiali i tekstilit. Tani, çfarë janë këto që po i shohim? Çka mendoni? Po pra, këto janë një palë syze. Edhe syzet po ashtu janë të ndërtuara nga diçka, po jo? Pra, syzet kanë materialin prej të cilave janë të ndërtuara, e që në këtë rast duket se kanë material plastike, po pra. Po kjo çfarë është? Kjo pra është një biçikletë. I doni ju biçikletat? Sigurisht se i doni. Dhe ja, siç po shifet është me ngjyra, një biçikletë e bukur, por edhe kjo, siç do gjë tjetër, çka tham, është e ndërtuar nga diçka. Dhe përmban, ne nga to që i shohim, materiale të ndryshme. Për shembull, kjo farë materiali ka, çka mendoni? Për ato janë nga materiali i quajtur gom. Mandej ka pjesë të tjera, të cilat janë me materiale të ndryshme. Tani do t'ju shfaqim edhe një figurë, dhe në këtë rast është paraqitur çanta. Po çanta, çka mendoni? E ka materialin të njëjtë me syzet, bicikletën apo arushin? Çanta, pra është ndërtuar edhe kjo prej disa materialeve të cilat janë përdorur për ta finalizuar apo për ta kompletuar çantën kështu si duket. Atëherë fëmijë të dashur, sot do të mësojmë pra pikërisht për materien, vetit dhe shëndrimet. Pra materia, vetit dhe origjina e saj, ku këtë njësi mësimore e keni në librin Njeriu Natyra, faqe 2. Atëherë ne edhe më herë dhe përmendëm të gjitha ato figura që i pamë, thamë si jenë të ndërtuara nga diçka, po jo. Pra, e kemi përmendur materien. Pra, nga çfarë janë të ndërtuara gjërat rreth nesh? Të gjitha gjërat që ne i shohim janë të ndërtuara nga materia. Pra, të gjitha gjërat që ne i shohim janë të ndërtuara nga materia. Ju tani më secili prej jush jeni në dhobat tuaj, apo jo? Vëzhgoni dhomën një herë dhe çfarë shihni aty? Kemi orendi të ndryshme. Çfarë po shihni fillimisht? Keni televizorin, tavolina e gjëra të tjera. Mirpo, të gjitha ato janë të ndërtuara nga materiale të ndryshme si tekstili, që përmendëm arushin nëse ju kujtohet, goma, metali, plastika, qelqi, druri,
dhiu e shumë gjërat të tjera. Pra, të gjitha gjërat në dhomë që po i shihni, por edhe çdo kund tjetër, jënë të ndërtuara nga materiale të ndryshme, pra si tekstili, goma, metali, plastika, qelqi, druri, dheu e shumë gjërat të tjera. Edhe në libra tuaja po e shihni një fotografi të një dhome. Apo jo? Çfarë po shohim aty? Po shohim dollap të ndryshëm. Po shohim një kardigë atje. Po shohim disa lodra. Këtu po shohim një top. Një lule. E mbi tavolin, çfarë po shohim atje? Po shohim një akuarium. Çka mendon ju për to? E kanë të gjitha materialin e njëjtë? Apo? Në bazë të asaj që ne po shohim, kemi orendi të ndryshme të cilat janë të ndërtuara nga materialet të ndryshme, apo jo? Për shembul, ena në të cilën gjendet peshku, që ndryshe i themi akvarium, është ndërtuar nga qelqi, pra ena mbi tavolin, është ndërtuar nga qelqi. Po dollapi aty, nga çka është ndërtuar, çfar më ndoni, çfar përmban? Është i qelqit? Jo, pra, dollapi është nga druri. Dollapi është nga druri. I kemi edhe mbajtëse të poshtë të dollapit, si që po i shihni, ato janë të metalta, pra ato janë nga materiali i quajtur metal. Kështu kemi thamë vazon me lule, po brenda vazos, çfar ka brenda vazos? Aty është e mbushur me dhe, pra se lulja a mund të rrite diku tjetër? Jo, pra, dheu që kemi këtu dhe ja këtu lartë, po shënon se kemi përmbajtje të dhejut. Topi, qëfar materiali ka topi? Sigurisht se ju tashmë veç po e dini, topi në këtë rast është nga goma. Kemi mandej lodrat të cilat janë të drurit? Jo, pra, lodrat janë nga plastika. Mandej ky tapet këtu, nga qëfar materiali është? Është pra nga materiali quajtur tekstil. Tani këtu po shohim disa materiale në njërën anë dhe disa orendite cilat veç janë vendosur, tavolina, gota, çekani. Çka mendoni jo, gota, nga çka është e ndërtuar? Andej kemi material qelqi, kemi material të metalt dhe i kemi atje disa drunj. Gota, çka mendon ju, prej kujt është e ndërtuar? Pra gota është e ndërtuar nga qelqi, pra gota është e ndërtuar nga qelqi. Po aty mandej kemi material të metalt. Çka mendon ju prej atij materiali? Çka është ndërtuar? Tavolina? Apo çekani? E gjetët? Nga ai material është i ndërtuar çekani, pra. Po nga druri, çfarë na mbeti? Nga druri në këtë rast është ndërtuar? E gjetët? Tavolina, pra, nga druri është tavolina. Tani, fëmi të dashur, mundi hap një fletoret e punës, ku e kemi një aktivitet të cilin do të realizojmë, e që na lidhet pikërisht me temën që jemi duke mësuar. Kemi pra materia, vetit dhe origjina e saj. Materia, çka thamë, nga çfarë janë të ndotuar gjërat rreth jush? Pra kemi thënë, se të gjitha gjërat rreth nesh jenë të ndërtuara nga materia. Tani, çfarë po na kërkon detyra?
emërto materialin dhe lidh me vi objektin dhe materialin me të cilin është ndërtuar ai. Pra, detyra kërkon që ne të emërtojmë materialin edhe të lidhim me vi objektin dhe materialin me të cilin është ndërtuar ai. Po e shohim shembullin e parë. Nga dheu është ndërtuar tjegula. Pra nga dheu është ndërtuar tjegula. Më pas, nga qelqi, çfarë tha më herët, ju kujtohet? Çfarë është ndërtuar nga qelqi në këtë rast? Nga qelqi është ndërtuar gota. E ju fëmijë të dashur, do të vazhdoni duke i lidhur secilin objekt që shihni me materialin përkatës. Deri në orën e ardhshme, miru pafshim.